Shoqata humanitare Bereqeti Dega në Prizren gjatë ditës së sotme me sofrën e Ramazanit ka vizituar 70 familje ku ka dhuru pako ushqimore dhe higjienike për rastet në nevojë. Me këtë rast teshëm që t'i falenderojmë të gjithë ata të cilët deri më sot kanë kontribuar dhe po vazhdojnë me kontribue në mbështetje të kampanjës Sofra e Ramazanit 2020. Ne, për pas shpërndarës së pakove të këto familje, gjatë ditës së sotme kemi pranuar dhe donacionet të ndryshme, si në mjetë materiale, gjithashtu dhe në pako të gatshme, ku deshëm që t'i falenderojmë për 625 kg miell të ardhura sot nga Market Beli në Arban Prizren, si dhe Faik Bajrami, pastaj dhe pako ushqimore nga bashkëdhetari jo në Suedi, Aslan Çeku, i cili ka dhuru donacion në mbështetje të sofrës Ramazanit. Po ashtu jenë edhe shumë bashkëdhetar të tjerë nga vendi dhe nga diaspora të cilët po na ofrojnë pako ushqimore, po na ofrojnë mjete materiale për me u dalë ndihmë familjeve të cilat janë të nevojshme. Lusim Allah xhaleshani që këto ditë muajit bekum të Ramazanit të gjithë t'i shpërblej për mundin e tyre, për sakrificën e tyre, për t'u dalë ndihmë familjeve në nevojë. Mbesim me shpresë që edhe në ditët në vijim, njerëzit e vullnetit mirë do të vazhdojnë të kontribuojnë që neve t'u dalë ndihmë familjeve të cilat janë të nevojshme, sidomos në këto ditë të pandemisë me cilat e ka kapluar ruzullin toksor, por edhe neve si Kosova, po edhe si Prizren përgjithësi. Allah xhaleshanu na mundsof që t'i kthehemi shumë shpejt realitetit, bamirës Allah e shpërbleft për kontributin e dhënë.